Kjo është shtëpia ku gjatë ditës së djeshme në Stajkovs të komunës Gazibabës ndodhi vrasja e dy fishtë, ndërsa sipas Ministrisë së Punëve të Brendshme, deri tani nuk ka detaje se cilat kanë qenë arsyet të cilat kanë dërguar deri te kjo vrasje. Sipas banorëve këtu që ndodhen dhe morën deklarata, kanë qenë familje e qetë dhe nuk kanë pasur ndonjë problem me këto familjarë. Së godin nisme zajedno tuka, nikuk është nisme ale, so një fili, unë so nas, deca të uda vozrës moj, deca majka im odam na počina, tatko im pred nekoj godina. Ama fino sve beše dobro, a što se sluči ovo i nas ne iznenadi. To je jedno što znam na ovo je što žena mu u bolnica bila i on posle to je bil mnogo vaka rastažen. I rekao, reka mnogo glava go boli. Së një vdali ste imale për sega problemi? Nishtu, ne. Toku sme bile jedni so drugi blisku. Ve. So nikoj kom shine ame mi ovde ka za me. A jedni od go znam kad koje što je brinest. Kak ti luđe be, Agit? Super, to je što se poznavam, super čovjek. A so vas kako žiteli na ovo mesto? Nemalo problem, nikoj. Ndjarja në Ministrinë e Punëve të Brendshme është paraqitur dje në orën 12:30. SK 57 vjeçar dhe bashkëshorti i saj VK 64 janë gjetur me lëndime në kokë në shkallët të shtëpisë. Mjeku i emergjencave në vend ngjarje ka konstatuar vdekjen e SK, ndërsa VK me lëndime është transportuar në klinikën Nën Tereza, ku edhe ka ndruar jetë. Ndërkohë me plagë nga Thika është gjetur edhe LK 67 vjeçar, vëllai i VK i cili dyshohet se është autori i vrasjes, i cili është transportuar në spital për trajtim mjekësor. Nga prokuroria thanë se nga vendi i ngjarjes së vrasjes së dyfisht, janë siguruar gjurmë të cilat do t'i nështrohen ekspertizës, dhe sipas urdhrit të prokurorit publik, trupat të ndjerve janë dorëzuar për obduksion, ndërsa motivi i vrasjes ende nuk dihet.